Në ambientet e Ministrisë së Mjedisit Jetësor dhe Planifikimit Hapsinor, Ministri Nurhani Zairi nënshkroi marrëveshje për realizimin e programit për investim në mjedisin jetësor për vitin 2015, në pjesën për nëzitje të studimeve arsimore, hulumtuese dhe zhvillimore, programeve, projekteve dhe aktiviteteve tjera të ngjashme për mbrojtje dhe avancim të mjedisit jetësor. Me Institutin për hulumtim në mjedisin jetësor, ndërtimtari dhe energjetik, IEGE Shkup u nënshkruan gjithsej tri marrëveshje si ndikimi I ndryshimeve klimatike ndaj trashëgimisë natyrore dhe kulturore në Ohër, pasaj hartimi studimit për matje dhe analizë kimike të grimcave të suspenduara PM10 në tri qytete të Republikës së Maqedonisë, Tetovë, Kërçovë dhe Shkup, dhe zhvillimi I modelit integral të evaluimit ekonomik dhe ekologjik të projekteve për akumulimet artificiale. Me Universitetin Shtetë Tror të Tetovës u nënshkrua marrëveshja për projektin hulumtues, ndërtimi I pusit me pomp, stacionit për furnizim me ujë të kampusit universitar dhe me Uejl Tetovë, hulumtimi, dizenjimi dhe realizimi projektit pilot për matjen e parametrave klimatike përmes rrjetit të stacioneve matse të qëndrueshme lëvizëse dhe elektronike me vizualizim të vlerave matse. Me shkollën fillore qëndrore Regju Rushiti Zajazi nga fshati Zajaz, Kërçov u nënshkrua marrëveshja për projektin, mjedis I pastër dhe I shëndetshëm. Ndërsa me shkollën fillore Strashopin Gjur Kavadar, marrëveshja ndërtimi fasadës termoizoluese dhe kulmit të shkollës për arritjen e standardeve të efikasitetit energjetik. Kjo pjesë e programit investues të MMJPH-s disponon me 4 milion denar që janë darë për gjithsej 10 projekte.